Zonja dhe zotri, unë e hapi këtë të bem madhështor në fshatin Lybisht, ku kuvendi i komunës Vitinjës, që jem përfasus këtu dy delegat kuvendit Vitinjës, është Selveri edhe unë e Basi Sulejmani, edhe kuvendin e tashtëm është kjo goca nga Lybishta, edhe unë jem tashtëm kuvend. Edhe me gjitha ta unë do të marrë pak fjallin edhe t'ju përshëndes juve mësaferve që kini arë këtu. Edhe për mbajtjen e kuvendit në Lybisht që kemi mbajtën në ledhin e kuvendit për përkrajin e Republikës Kosovës, dy korrikun. I shof këtu doftyrat që kanë marrë pjesë edhe na kanë mbrojtën gjatë në ledhis kuvendit. Është zëtëri Nasufi, është familia Brahimi, është Bushat Sulejmani, Hajiu Nazif, Nazifi, Baca Ahmet, gjithë këtu që jeni këtu, na si kuvend i komunës Vitinjës e kemi përkra kuvendin e Republikës Kosovës, i kemi dhënë përkraje plotësisht e cila e ka shpallë Kosovën shtetë demokratikë. Edhe tash sa për fillim do t'ja fjallin edhe zotri Selverit që ka qenë delegati kuvendit të Vitinjës, urnoni zotri Selver. Përshëndet, bashkëmëndas, ju përshëndes të gjithëve, ju falenderoj që keni ardhë sot me përkujtu atë mbledhën që kemi mbajtë në kushte mjaft të vështira, me përkrahë deklaratën kushtetuese të Republikës së Kosovës. I kom ende ato ndjenja, kemi qenë më të vërtit preokupum se ka qenë shumë vështirë se policia nuk na lejonte. Po, jemi organizuar në atë mënyrë që e kemi përfundu mbledhën shumë me sukses. Ka pas disa veshgusi, kemi pas telefona së kërësot, ka qenë letë. Po atër o deshke me do farëshenja, me nalenu nëse vinë policia, qka do të bëjnë. Unë nëse arroj kur atë rast, këmë qenë shumë ngarkum, vilu me patapish kryetarin, ta shoku refik, nëse vinë policia, qka po vepruin, apo qëndrojnë, apo përshpërndonë. Tha, sa më përket mu, tha, unë e jëmë me qëndru, tha, ju vendosni. Edhe pa të morë vendim me vazhdu mbledhje. E kemi vazhdu, deri sa kemi përfundu, kemi përkrahë deklaratën kushtetuese, edhe do pika tjera kanë qenë. Edhe jëmë i lumtur që ma kam rri jeta, sot me festu, edhe qajë mbledhje që është mbajtë, mu shënu në histori se ka qenë më të vërtit shumë shtirë. Më bilim kujtohet ata tre delegatë kanë qenë që më kanë arë më kanë pytë, apo pranoni me mbajtë në ledhe. Na me ata shokët e mi, e konsultu me Tushin edhe të ndjerin, edhe Gjelalin, edhe disa shokët tjertë, kërësis Lidëkës, edhe vendosëm edhe pranum. Po me fri, po, e ma vonë më kanë të regu, tha, kemi desh, mi ju provu Lybishtën, apo gudzoni me pranu, apo së gudzoni. Mirë po, tha, desh të zotin edhe neve atë trimni, edhe atë gudzim, edhe këtu me sukses. E sot jam i lumtur që përfestojmë liri edhe me suksese sa më të mira. Tash, që dërnë, jo... Po, dhe t'jam i fjallin kësa i... Në të vazhdojmë, urna pasër. Deputitës. Ju falem derit, ju vëgjëtë. Atëherë falimderit, përshëndetje për qëtë të praneshmit këto. Unë natyrisht shëndihem shumë e vlerësuar që gjendëm në mesin e ju, si delegate, si këshiltare e reta shumë kuvendin komunal. Për mu është një krenari shumë e madhe që vipej një fshati ku kem pas shumë adetare dhe shumë kontribut dhënës për qlirimin e vendit. E dim që populli jonë ka qenë një popull i përndjekur
një popull i cili ka vujt shumë, por natyresht që me gjithë këta kontribuese dhe me gjithë këta dëshmorë, cilët duhet me i kujtu edhe me i pas gjithmonë në mendje tona, gjithë ata persona cilët nuk gjenden mesin tonë, mirë po janë pikresht ata që ne sot gjendemi këto. Unë ndihem shumë e vlerësuar që sot jam në mesin e këtëve personave që se cili për i tyre ka dhani kontribut të caktum, edhe që duhet të përcjellim në gjenatat e arshme. Faleminderit shumë. Tash do t'ja ubi fjallin për fasusit të komunës, një dy tri fjallë edhe ky. Përshëndetje për gjithë praneshmit, në cilësinë për fasusit të komunës Dvitinës. Falendraj që keni gjithë ku me ardhë dhe në këtë përvjetur të përkrajës së deklaratës së dy korrikut për kushtetutën e Republikës të Kosovës. Fshati Lybisht në gjitha etapat ka kontribu për shlirimin e vendit. Qytetarët e fshatit Lybisht ndihen dhe të bërë për trimnin, për guximin dhe për sakrificën e bërë ndër vite. Andaj, uroj që çdo vit të organizohet ky përvjetor edhe të ftohemi të gjithë ata të cilët marrin informacione se çka ka ndodhur në këtë fshat e ta përcjellimi brez pas breza historikun e guximit qytetarëve të fshatit Lybisht. Faleminderit. Tash do të jap fjalën zotëri Ahmetit, që është njeri i diasporës, kisha pas qef mi thonë një dy tri fjalë. Të faleminderit, zotëri Bashkëtri, ju përshëndes gjithëve në emën timin personal, në emën të fshatit Lybisht, në emën gjithë anëmarrëveve të Kosovës, i përgëzoj delegat, aktivistët, punëtorët, atëtarët, dëshmorët invalidë të luftës, që kohë mas kohë dhe brez mas brezi, dhe në kontribut për qashtën komtarë. Qëka i përket Lybishtës, i përgëzoj bashkëvendas të mi, i përshëndes për aktivitetet politike, humanitare, në gjitha aspektet për të mirën e këti vendit dhe të poplit të Kosovës, po sa që rështë për Lybisht. Lybishtasit kanë histori, por ajo histori duhet të përpilohet dhe të dilet në sheshëse popli Lybishtës ka kontribu brez bazbrezi pa ndërprej për qashtë në komptore. Ju përshëndesë edhe njerët gjithve, ju falim dirit për pjesmori, po që shëndet dhe gjithat mirat këtë jetë. Ju falim dirit. Në rastit do t'ja me profesorit të nderuar Berham Hotit, do t'na i thëjnë një, dy, tri fjallë për historinë e fshatit Lybisht, ky njeri ka kontribu për çështën kombëtare. Urdhoni profesor Hoti. Po, hajde profesor Hoti. E një vetën krenarë që jam prezent në fshatin krenarë, atëdhetarë, luftetarë, pajtimtarë, Lybishta e anëmarrëves. Për gjitha këto moshën time e deri në këtë moment jam dëshmitarë. Dy fjallë për shëndetë se i kom për komunën, për pikrisht kush në bashkoj këtu, ku vendi i parë janë Amarovës, që e kam brojtë Republikën e Kosovës, dy kuriku, 1990, është Basri Sulejmani. Ish delegat të ju i qeni gjallë këtu, qeni prezent,
ju përgëzoj në emër të Drenicës, në emër të zonës parë operative të UÇK-së të Kosovës. Lëbizda është fshatë që i përngjohen Çeçavicës të Drenicës. Kjo është Kopidoca. Në Lëbizdë kanë hongër bukë, kanë pushu armët e lirisë që e gëzojmë në isët. Në ndër ato armë të lirisë edhe ja puthë shumë gryken është Hasan Ali Remniku. Këtu e ka pasë vend lindjen e vetë ti, strehimin e ti që ka hongër bukë dhe atë bukës nuk e ka tratu dhe bukë e Lëbizdës nuk ka tratu asë një luftetar të lirisë. Jam edhe ma krenar, kur afër meje është një heroin e kësoj kohë. Delegate e komunës Dvitis, Majlinda Shabani. Kjo befasohet kur e përmeni edhe mbiemrin e saj. Është pikrisht nga Lëbizda. Jam dëshmitar i veprimtarisë saj. Por nuk e harrojmë ne kur edhe hyra Azizin, arsimtare, pishtare dhe pajtimtare dhe deputete dhe delegate dhe mbrojtse e shkollës dhe e historisë. Lëbizda, kjo gojë që po fletë, e ka pagzu prekazi i vogël, prekazi i ri, sepse Lëbizda, vitit 1912 dhe 1913, ka mbi 130 dëshmorë shehit që i ka prej Serbia. Lëbizda e ka edhe një merit, pikrisht, djalloshi, generali, Reshat, Rashid, Mustafa, ka bo tri lufta balkanike, luften në Kroaci, luften në Bosnjë dhe luften në Kosovë. Asnjë territor i Ballkanit nuk e ka një general tillë. Lëbizda e përshëndes këtë kryesi që më kanë ftu këtu, por edhe djemë të Lëbizdës, që nuk e harrojnë historinë të parëve tyre, një ndër ata që unë e njofë, është Agimi, që unë flasë vesh për njerëz që i njofë dhe kanë Agimin që kemi prezent këtu. Është një ndër të partë që ka fillu temelin e shtatores, e përmendores të general Mustafës. Zotë i bekuar. Lëbizda e ka edhe një merit, është nërë luftetare të parë, a grën e Krem Ibrahimi, që ja ka mojt frontin UÇK-s në Dugazin, bashkë me General Gzim Ostrejnin dhe me këtë njeri që po fletë këtu. Jam shumë i nderuam që gjindem në mesin e juaj. Zoti e bekoft Lëbizdën, Zoti i bekoft gjeneratat e Lëbizdës, e sidomos mërgatën e Lëbizdës. Mëna 24 orëve kam rri mendimin e kësoj heroinës, kësoj kohë, me të bu që kjo Lëbizdë, mërgata e Lëbizdës, bi 30.000 euro për shërimin e një nane shqiptare që është nusja e agronit kurir i shkollës. Pra, unë jam dëshmitar i përhershëm. Zoti, dili, hona, toka dhe nana shqiptare, Zoti i bekoft.
Para se me ia dhon fjallën, do t'ja obmi fjallën e krimit, i cili për këtë ditë sudit, për shtëpijën muzej, i cili ka vrapu shumë, për mi gjithë dokumentacionin e ish kuvendit të vitins, po me gjitha ta, na i kanë hupën, të gjitha na i kanë hupë, se kush i ka hupë nuk e di, po unë e kisha ftu e kremin i cili ka dhon shumë kontribut për familjen Brahimi i cili ka omajt kuvendi i vitinjës. Edhe kisha lutë mi dhon një 2-3 fjallë e kremin. A ose në t'ullët që aty ja që në mikrofon, thuj, veç bika qkurt, të thuj. Iniciativ që i viti tretë është si vetë. Falëndërues për dy korrikin është komuna Vitinjës. Jonë gjitha fshatrat, s'ka pas fshat që s'ka morë pjesë për dy korrikin 1990. Tani, mas ma në fund vjen fshati Lubisht e ka meritën aty ku duhet. Edhe e falenderoj të gjitha partit se dy korriki nuk është asni i partije, po është i ketë partive, i ketë shqiptarve. Përshëndetje. Përshëndetje për gjithë për pjesë moshit e këti të bimi, përso që është kanë përkrahin edhe vi falenderojmë antarët e këshillit komunal që kanë marrë këtë iniciativë bashkë me neve. Është një nderim për neve që ta përkujtojmë vitën e dy korrikut, vitit 1990. Atëre ka qenë situatë, çfarë ka qenë, tashtë e kemi të lirë, atë që kemi mund të bojmë atëherë, kemi bojmë se kemi mund. Së po flasë për meritat, se çdo kush ka kontribuar sa ka mund. Falënderit juve që e keni marrë iniciativën dhe gjithë kjo. Falënderit shumë. Tash do t'ja fjallin Zotri Boshat Sulejmanit, i cili është profesori, unë e di që i profesori parë është i Lubishtës në viti, një fjallë rasti për Boshatin. Profesori, ju falenderoj në përgjithësi Basri Sulejmanit që ka dhënë kontributat veçanta për Lubishtën edhe për dy korrikun. Falenderoj delegatët që kanë pasë peshtë modhe, nga rkesë modhe edhe politike, o kërë është edhe politike, ka bërë sakrificat mdoja. Tanë meritat e mdoja, është i ndiri me tush Aliju, që sot nuk është përshëndes edhe pësesion familjën e tina që kanë dhonë kontribute, që gjelë fajikun, me dëvërtet, nuk ka qenë përshëndes edhe ata delegat që kanë qenë tu, në më thonë e kam brojt statusin e Kosovës. E kam brojt Republikën e shpallur një shteti shumë fort, edhe shtarkisht, edhe politikisht, mirë po kontributi që i meriton tash, me të vërtet, dy korriku, është mas dy korrikut, në Kaçanik që është shpall, është Lubishta me delegatë që kanë qenë. Nuk po i përmeni gjithë me endë, kanë falinderime, edhe pse si janë këtu, me të vërtet, kanë falinderime. Janë emocionu se këto dita që bona, e ti tjo, është historie shumë e gjatë e Lubishtës. Nuk po shkoj se edhan tjerë të atë histori, për shemë edhe profesorin Inderum edhe historinë e Lubishtës, shumë njërë në veçantë, i falenderoj edhe profesorit, se nashka hulmi Lubishta për vetë vetën, nuk na bjekë shumë. Edhe për atë arsyën e japë edhe delegaci, kemi shumë tri për shemë dhe ki përfasusin e Vitinjës, që në atakojnë, i kemi shumë tapërt, meritat i kanë shumë matë loje se në Lubishta. Po falenderohet edhe familja Ibrahimit.
Tot pse falenderohet familia Ibrahimi. Kuadrët asaj, falenderohet për shemë familia Ibrahimi, falenderohet jubishta. Se o sakrifikuatit, ka bon rezistent. Dhe me thëmë, rezistenca ka qenë tu në jubisht. Rezistenca ka qenë historike, ku e tha profesori. Dhe me thëmë, generata mas generata. Dham dëshmur, dham veteran që ka jubishta. Po jo vetëm jubishta, po këtë Kosova. Dhe me thëmë, në sistem përgjithshëm, do të mi falenderu emancipimin, ku e thanë, për shembull, mësuesin Selver, pse ka dhënë kontribut që sot kemi shumë tonë të mirë, edhe kuadra të mira ljubishta. O, kom një sakrificë, ku tha Selveri, për shembull, për me emancipu një fmi, o, kom shumë shtirë. Mirë po sot ljubishta, me një mënyrë, kam rinja. Në me thonë, qata kontribute që ka dhënë për mësim nëzve, du të falenderoj mësuesin nga ne. Pse mësuesin nga ne e falenderoj? Ka qenë një ndër simdonësi, pedagogi, fshatori, dhe me thonë katunori, që ka dhonë luftë modhe për me emancipue fenë, atëse ka qenë problemi maj malë për shemë, nësa të gjatë i pak, ka qenë problemi maj malë për shemë mu emancipu fenë. E kjo është një respekt i malë. Erdë koha, 97, 98, e dhanë kontributin 1912 në historie gjata, që e tha profesori, e falendorin përgjësi, jam shumë i knoshin që jam mesin e ljubishtës, pse jam i knoshin, arritit kanë mërinje edhe komtore, edhe intelektuale, gjitha këto janë lera që duhet me bon sakrifica, shumë faleminderit, ju falendorin basir veçan gjuve, ju falendorin dhuve delegatëve, ju falendorin jetë nëzonsat që fishohet sot, përshemë në shkotë mesme, këta janë, na për ne vërë në burje modhe, kur ti shumë me arritje dhe këtëne. Të që je falendroj ljubishtën që ka sakrifikuat jetë shumë, o e vërtet bashkë me delegatës, se nuk o konë letë e di rastin e dy korrigut, kam qenë prezent aty në Kaçanik, kur o mojtën, ajo konë një rrezik i madh. I falendroj edhe delegatët që nuk e kanë, që e kanë dështu për shembull kushtetutën e Kosovës, suprimimin e kushtetutës Kosovës. Jo ne kemi nda këtë zukën e kemi. Shumë veçanë të përshemë, dhe të janë nivel të Kosovës. Ato ka qenë një trimni, një vërni, një heroizm i madha. Falenderoj gjithë ata që ka dhënë kontribut edhe për ditën e sotit. Shumë faleminderit që na keni respektu dhe inshallah ljubishta jeni të respektu shumë gjithë ne. Na jemi shpërngull, kontribut të sa mund dhëmë, po ju e keni bazamenti që e vazhdojnë historinë edhe gjenerat të reja. Faleminderit shumë. Para se me përfunduan, une e falenderoj familjen Brahimi, e cila e ka organizu këtë të bim, edhe do të fillojmë me mirë njohjet, të cilat i kanë meritu të gjithë fshati ljubisht, po mas shumëtik do të nderojmë profesorin Beram Hotin me një mirë njohje. E lësë profesorin Del Tamer mirë njohjen. Anita në tja dhoran, pra, të në kejtë meren. A është që cila? Mu më ka përkun djep i ljubizës. Baba im edhe jatakt e Hasan Ali Ermniku kanë majtë burgun Nish dhe në Sremsko Mitrovic dhe në Goljotak. Ky djep është i bëkum që quët djepi komtar shqiptar Ljubizhda. Ljubizhda meritën e luftës të Kumanovës, Tetovës, Kalos Tetovës, mus me qenë Ljubizhda, asë një plumë i liris nuk ishë ardhë. Po për mu është një kujtim i veçantë profesor me të shmetushe dhavë i ujë dhe historiani i parë i historisë Ljubizhdës.
Po merita më e madhe për mu dhe gëzimi më i madh është Bashkësi Sulejmani. Mos e harroni dhe shpallni qytetarët deri te Lubizës. Nderime atë dheut. Edhe njëherë Zoti e bekoft nonën shqiptare. Urime, profesor, inshallah e gëzon me gjithë familja dhe me dashamir. Tash do të nderojmë veteranin e diasporës zotri Ahmet Ahmetin me një mirënjohje. Edhe në qovë se do t'ja thot një fjallë. Ajde ma lindë ti. Ebe, urna me qëko. Ajde qëtu në mes qëtu. Merë ma lindë qëtu. Të faleminderit Zotë Bashkëri, kontributi juaj është i jashtëzakonshëm, edhe në kohën atë jashtëzakonshme, ka qenë kontributi madh, ju faleminderit për këtë mirënjohje, shumë libishtas meritojnë mirënjohje, po tasht, si mas kohës, si mas rathonav, do t'i vjen rënë të gjithëve, ju faleminderit shumë. Tash do të aftojmë zotri Nazifin edhe ajt do të merë minjohin. Se Nazifin e kam edhe bëgjenak. Qo se do t'i thush një dy fjallë urnani? Urime pra. Urime dhe Nazif. Urime pra. Tash do të thrasmi zotri Nasufin, do të qëkoj pak si mas moshës. Raqko. Nazëf, ti urime i shala e gëzën. I shala e gëzën. Urime, rëndere shumë. Kjerë naj përkujtanë kohër në kalume, Falimderit, falimderit. Zotri Selveri është këto, edhe këtina do t'ja urojmë, që ose do me marë fjallën urna. Pas Selverit, e kem hekrimin, po hekrimin do t'aljom për fund, gjithë familjen e tynëf do t'aljom në fund. Zotri Bushatin, do t'ja opë edhe Bushatit mirënjohje, se di autonia ja. Urna një Bushat. Kjo mirënjohje në shpaks. Po, që mirënjohje i përket ma shumë poplet bashkëtarëve të mi, të cilët kanë pas besimin dhe më kanë zgjedhur atëherë delegat i kuvendit komunal. Prandaj e falenderoj i gjithë fshatarët e mi, edhe këtë këshillin këtu që s'na kanë harru, e për neve është një sukses që paka shumë ndihmë krenar që kemi mundu dhe kemi kontribu diçka për atë dhëun që i kemi obligim. Faleminderit shumë. Zotri Bushat, qose spriton, urdhone këtu në mes, qëtu, ma spari urime, shala e gëzën, qose do një fjallë rasti. O, li falenderim përbojnë për gjithë shumë, jo, është të vërtet se këtë falenderim edhe këto minjuje i takojnë shatit, i takojnë, mëndoj regionit matë gjonë, për mësë me punë ma shumë, mirë për në përgjësi i falenderimi i veçantë është pe këtë pëshatit, kontributit që janë zonë, pjesë marës jemi në atë gjithë të në këtë kontribut, në më thonë këtë poplë i Kosovës, po në rritja të në përgjëshme, veçantë, a shumë falenderit që juve pe juve, pe juve delegate, pe juve kontribut zonë dhe që këtë një zonë kontributet veçantë ato, shumë falenderit, vazhdovështu, historie e poplit shqiptar, me kontributët e poplit, kjo është ma e vleshmja, nuk jonë barabarta, po gjithë kontributët që ipen jonë me vlerat në komtarë. Falënderit shumë për milionin që ma keni do. Kalu shumë, shumë falënderit, ju përshëndet. Falënderit. Falënderit.
Për ndryshe, Gjevat Ademi ishte në Ferizaj se mu lajmëru, do t'ja opë me ati mirënjohjen, me tush me tushit, do t'ja opë i majlin kësaj gocës që se san, kjo do t'a merë mirënjohjen e me tushit, në emën të familjes me tushit, urime, në ati shprejim gushlime që i ka vdekur, po ka qenë një delegati zelëshëm, një arsimtar, ka që në zdisha të thamo për ta. Gjevat Ademit mo e dajtëm, tasim Ramadan Ademi, Ramadani, do t'ja urnon e Ramadan, urnon, do folqën, urime, shala e gëzën, Gjelal Mustafa, në qovë se do me morë në e kushë Gjelalit, urnoni, ti Silver, se e ki kolegë, e kemi pasë, po, ato e ki përgjësien, edhe këti urime i qoftë, edhe kryja, tasim Brahimit, e lusë familjen ta merë mirënjohjen, qovë se do të deklarë dhe urnoni, urime, urime, urime. Tash t'i kemi edhe kjo e familjes Brahimi. Është Ekrem Brahimit, Brahim Brahimit edhe Hevzi Brahimit. Urnoni, lejmëronu të Ekremit, kush do me morë pi djemve se Ekremi mos quhet. Kushtrem. Hose edhe ti e kontribuos dhanës për këtë të bimë, që se do me mu pronuncu urna, Brahim Brahimit. Kushere, urime. Se na jemi një fest së do vina dhe lybishta. Edhe Hevze Brahimit. Për fasusi. Urnani, urime. Ne do të mbyllëmi këtë të bim, ishala e një shnëshe mërimi vitin e arshëm, qovë se kontriboni lybishta do të vim apet. Ju falënderit gjithve, edhe kolegëve të me këto.